Valja e protestave të shqiptarëve në Maqedoni duket se nuk ka të ndalur. Pas ngjarjeve të së premtes të shtunës në Shkup, edhe për ditën e sotme janë paralajmëruar manifestime, këtë herë të shtrira në shumë qytete ku banojnë shqiptarët. Me anë të ftesave në rrjetet sociale nga grupime të ndryshme, shqiptarët janë ftuar që të dalin në shesh në orën 14. Ndryshe nga tubimet e mëparshme që u bajtën vetëm në kryeqytet, këtë herë thirrja është bërë edhe për shqiptarët në Strug, Dibër, Kërçov, Tetov, Gostivare e Ohër. Në protestat e së premtes dhe të shtunës, forcat policore të Maqedonisë ushtruan dhunë ndaj manifestuesve shqiptar. Nga përleshjet me spalju u shënuan 27 plagosur, mes të cilëve edhe disa policë, ndërsa 6 persona u arrestuan. Zemrimi i shqiptarëve erdhi pas vendimit të gjykatës themelore në Shkup, që shpalli fajtor dhe dënoi me burgim të përjetshëm 6 shqiptar të akuzuar për vrasjen e 5 maqedonasve 2 vjet më parë.